Shifrat i kemi komplet pasakta, në Shqipëri janë mbyllur më shumë se kaq dhe janë mbyllur në bazë të ligjit dhe në bazë të rregullave që ka Republika e Shqipërisë, janë mbyllur institucione të cilat mund t'i quani ju shtu ose mund t'i quani tjerët ashtu, po janë mbyllur institucione që nuk kanë qenë përputhje me ligjin e Republikës së Shqipërisë dhe do vazhdojnë të mbyllen ato institucione që nuk kanë përputhje me ligjin e Republikës së Shqipërisë kudo qofshin, të kujdo qofshin, edhe kush do qoftë që ju del për zot, apo ju del mbrojtje, apo ju vë etiketet saktuara.